E dyta është Kurani është gjuhën prej Allahut Azza wa Jall. Është fjala që ka fol Allah Azza wa Jall me të. Edhe normalisht në te përmban shumë rrëfime dhe përmban shumë tregime dhe përmban çështjen e ahiretit, xhenetit dhe xhenemit dhe përmban çështjen e urosiratit dhe çështjen e banorëve që do të kalojnë nëpër të. Përmban ku do të jetë përfundimi atyre bamizve dhe si do të jetë përfundimi i hipokritëve jo besimtarëve dhe gjithë atyre që meritojnë përfundimin e keq. E do thotë gjitha këto, çfarë janë? Gjitha këto janë stimul, janë faktor që të nxisin që ti përqendrohesh në fenë e Allahut. Me leximin e Kur'anit do të përqendrohesh në fe. Me leximin e Kur'anit dhe me meditimin e tij dhe me mësimin e tij dhe me përsëritjen e tij, me të vepruarit e tij do të jesh stabil në fenë e Allahut Azza wa Jall. S'ka mundësi, edhe ne po përsëri, s'ka mundësi me qenë stabil nëse ti nuk lexon Kur'an, nëse ti nuk mëson Kur'an, nëse ti nuk e zbaton, ndoshta namazin e fal, mirë po e ke traditë, të ka me të adet e jo i badet, sepse s'ka mundësi mu fal, dhe me lexu dhe mos me e kuptu se çfar je duke lexu. E do thot që nëse ti nuk kapësh për Kur'anin, do të dështosh. Një prej faktorve më kryesor, është libri i Allahut, të thëgjë, libri i Allahut, është sikur se uji, sikur se shiu, i cili bie në tokë dhe ngjall tokën e vdekur, çtu e ngjall zemrën e njeriut. Ai i cili kapët për te do të ulzohet, ai i cili praktisat do të devijon, ulemat nuk ngopen duke e lexu dhe duke meditu, sepse libri i Allahut është i tillë, sa herë që e lexon, edhe pse fjalë përsëritet, nuk ngopet dhe nuk të bëhet monoton, sikur se çdo libër tjetër që e merr, qoftë edhe libra më e mirë, nëse ti e lexon edhe pas 5 herëve, 10 herëve, 20 herëve, pastaj do thuash se e kam lexuar më boll dhe nuk kam nevojë ta lexoj, sepse më është bën monoton. Libri i Allahut nuk është i tillë. Libri i Allahut përkundrazi, çdo herë kur e lexon, kuptimet e librit të Allahut sa më shumë që shtohen në shpirtin tënd dhe sa më shumë që lidhet zemra me to dhe i kupton më mirë. Do thotë kjo është libri i Allahut Azza wa Jall.